E Musa a.s. çka mujke me bo karqi? 80,100 magjistar. 80,000 magjistara, keni parasysh. Me janis me njef, 1, 2, 3, 80,000 o shumë. 80,000 karqi karqi. Veç vet, veç një kovuj. Edhe një gjyskove prej Harunit a.s. Që s'ka fol, veç kanet. Kanet e Musa a.s. Veç një kovuj karqi 80,000. 80,000 ignorant, 80,000 njerës që s'juhet lafi, 80,000 magjistar. Që këtë du njo ajo ka tut atyre. E hedhi argumentin. Dhe argumenti Allahu Gjelle Gjelaluhu i shpartaloj të gjithë. E Firauni, a e pranoj? Këtë tagut i madhë, a e pranoj? Ja, nuk e pranoj kjo apet. Paria e ti, grupa e ti, a e pranoj? Ja, s'kjo se pranoj, asto se pranoj. Kush e pranoj? Seirba se pranoj. Seirba se pranoj? Kur flasim na kundër sistemit, a mendojmë që menojmë na që ato të sistemit pushtetar kanë me lanë pushtetina? Ja, ato se lanë pushtetin. Ama ndo një polic, ndo një ushtar, ndo një djalosh i ri i partijave, a e le punën e po. Qysh e lanë se i rbas punën e vetë, edhe njës që veprojnë kufër dhe shirkë, ka një, ka dy, ka një, ka dy, e lanë, alhamdulillah. Kur dobi para Allahot, alhamdulillah, falëndërim të kanë Allahot. Ama ju s'kini mujt me ndryshu komplet. Na kena mujt me ndryshu qatë sa kena mujt. Na jemi pozicionu aty ku duhet mu pozicionu besimtari. Se i rbas banë sejgjde, besunë Allahon, Zotin e Musajt edhe Harunit. Qa u tha Firauni që? Aj, Firauni në fillim, qa i tha? Qa pëthuni me ba? Që tash kur janisi me ba, a i veti? Tash kur janisi me ba, a i veti? Ja, nuk i veti. Demokratët dhe pushtetarët luajnë, talen me popullatën, duke i pyta ta, duke konsultu me ta, duke fol me ta, gjatë propagandës parazgjedhore. Dalin, flasin, xhamian, mektepen, mahallan, shpia, kasmos. Çka po thube? Haxhibab, si thube ti apo ina? Kur ti je në pushtet se vetëm kërkan. Një si Firauni. Tha Firauni. Amantum bihi qabla an a'dhana lakum in hadha lamakru makartumuhu fi al-madinati litukhriju minha ahliha fa sawfa ta'lamun. Tha i besut këtina, u banët me këta, pa më vetë mua. Me dëvërtet, kjo është një mashtrim që e kini banë me di në qytetë, që ta shë shofëmi. Shërbimet sekrete, policisë dhe ushtrit, partijashtë të ndryshëm, ju qojnë selam më gjallarve, ju qojnë selam talebeve, ju qojnë selam thirësave, që mi nalë prej thirës rrugën Allah, subhanëtana. E qojnë selam, kanë mi umshejnë. Veç juve janë të këshim, janë të të përcel, janë të të abo, kujdes, Musa Buk, roju. Edhe, kur së ngonë hoxha, kur së ngonë thirësi, e, qëta shë shofë. 10 vjetë burg, 5 vjetë burg, 7 vjetë burg, 20 vjetë burg, për jetë burg. Që i tha Firauni? Tha i besut këtina, pa në vetë mua, e, qëta shë këna me pa. Këmë va prej durtë. Edhe kontë, anë dhe kundërt. Ule usall liben në ku me gjmeji. Edhe krejtve kam ju varë. Edhe krejtve kam ju varë. Qa dhe të i bastë? Ama ka dalë se na doptë, smujna, Firauni ka ushtri, polici, smujna, viktimizim. Ja, ja. Thanë, fakullima në të kodin. Innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya. Gjiko? Ama ti je gjikac vetëm këtë dunjo. Ti je gjikac vetëm këtë dunjo. Dhe na nuk e lam, nuk e braktisim rrugën e Allahut pasi na erdhen argumentet e qarta prej Allahut. A ti gjiko, s'o problem. Ama na rrugën nuk e lam. Shu shi se i bast. Që u barën musliman. E Musaj a.s. A i pari i Paris. Në qofë se Seir Bas kanë qenë kështu. Po i pari, zbot më abet dhe të i pari. Të i pari zbot më abet.